pjesë e juris, duke vlerësuar kështu estetist, parukjer, frizer, ndryshëm, për mes garave që ndodhin edhe krejt kjo. Kjo e gjitha për shkak të punës së saj të mrekullueshme që e bën, e që tashmë e kemi në një lidhje direkte për të folur më shumë për detajet. Bashkë me mua është Francika Uka, e cila jeton në Zvicër dhe sigurisht vepron, punon atje, mirë po është një shqiptare suksesshme në botë, do të thotë. Francika, mirëmëngjes, kënaqësi që jemi bashkë. Mirëmëngjes. Si e sot, si është Zvicra sot, se në Prishtinë shi? Edhe Zvicra shumë ftoft. Po, Zvicra është pak më ftoft, kështu më duket, a? Në përgjësi, po. Qysh ka qenë, a drejtona cika, po më duket, kështu po të drejtojshë në përgjësi? Cika. Ok, perfekt. Tregëm se qysh ka qenë jeta jote në Zvicër, sëpse thash mundemi me cilësu lirëshëm si një shqiptare të sukseshme në një vend tjetër, si që është Zvicra në këtë rast. Sëpse kjo e gjitha falë punës të ande që te ke bo, edhe ka arrit me qenë pjesë e shumë jurive të garave ndërkomtare në përbot. Po, jam shumë krenare se kemi në përgjësi shumë shqiptare që kanë arrit. Edhe muj me thonë se 90% beauty është që e udhëheq shqiptarja, në përgjithësi. Do të thotë në Zvicër, kjo pjesa e bukuris, e lokaleve të bukuris, më shumë udhëheqe nga shqiptarët. Pse mendon që është kjo? Është për shkak që shqiptarët janë një hap me trendin, apo janë më të talentuar në këtë pjesë, i kushtojnë më shumë rëndësi detajeve, apo qysh? Po, në përgjithësi shqiptari për çdo gjë e ka vendin e parë, ma merr mendja mu, jo veç në Zvicër, po anë më në botë. Ku do që është një shqiptare, sidomos se Zvicra gati krejt të ka marrë shqiptari, si në beauty, si çdo biznes, shqiptari është ma merr mendja se i pari. Kanë do t'a pytish ku do të shkojsh ki shqiptar, si në bankë, ku do që të shkojsh ki shqiptar, do me thonë se na ka falë zoti që ashtu, edhe ku do që shkojmë e kemi venin e bojmë na vetë. Po, fekë, spajtojmë me këto, me punë dhe me gjithë shka tjetër, ku do që shkojnë ki shqiptar edhe ma dje shumë sukses shumë. Qësh ka qenë për ty rrugtime jotë kur ke vendosë me hy në këtë fushë? A ka qenë e fështirë, a ka qenë në base me fështërsi për me depërtu edhe për me u bo në base kaq e njohur në vendin ku ti jeton? Në fakt nuk ka qenë e fështirë në fillim asnjë pikë, se unë e akom njësë vetë si hobi, pjesh hobi, edhe kure pashë se është diçka se muj mi arrit, nuk jam na. A më tjesh e akom njësë hobi, para 16 viteve. Po, para 16 viteve do të thotë ke njësë gjithë qka. Kur mendojmë para 16 vite në krahasim me tash ka ndryshu gjithë qka të pjesa estetikës. Krejt kohën ka trende të reja, krejt kohën ka kërkesa të reja. Qysh është kjo pjesa me punu me klient? Sot konsumon energji, po të njëjtën kohë sot përmbush? Në fakt, këtu në Zvicër është shumë kolaj me punu me klient, se janë shumë tjeshtë. Trendet që dalin në Kosovë përdorën shumë ma para se në Zvicër. Në Zvicër, vjen Zvicërania dojnë shumë tjesht një ngjyrë, ose një French tjesht. Në Zvicër, në kushkojnë Kosovë dhe i shot trendet dhe i shot gjdo botik se hinë, gjdo kozmetik se hinë, i kanë thojtë shumë perfekt, shumë bukur. Në Zvicër është nashti 2% se i bojnë ata thoi. Edhe ne kemi shumë kolaj me punu me viti në Zvicër, se është shumë e letë, se i dojnë shumë tjeshtë, janë shumë tjeshtë këto. Po, edhe te jetë e pjesa e thojve, je pashtë dhe tek pjesa e qërpikve. Qërpikët, mund e me thonë, dështa viteve të fundit kanë hikë shumë trend. A preferuan edhe në Zvicër për njësaj si në Kosovë? Qysh është stili? Sa ndalon? Shumë atjeshtë. Do me thonë ma shumë teknika një me një, ajsu ajsu i thujmë na, preferohet në Zvicër, po në apet shqiptarët, apet si apet duhet pak me shku ka volumja, se ne kemi vetë stilin ashto, do të mu dalu pak për tyne. Po, do të thotë nëse flasim për gjithësi për stilin, mundeme me thonë që në Zvicër janë më të thjeshtë se sa në Kosovë?
Shumë të thjesht, shumë të thjesht. Qysh e sheti këto? Si një, po të drejtohem me statiste, qysh e kishe preferu ti normal në jetën tënde? Qysh e kishe preferu klientëve që vinë dhe thonë, po ta lo ty të vendos, si të Zvicrës apo si të Kosovës? Si të Kosovës, unë personalisht si të Kosovës. Mu më pëlqen stili, mu më pëlqen jeta krejt në Kosovë, më pëlqen ma shumë se këto. Mm-hmm. Në Zvicër kemi jeshtë në jetën shumë të tjeshtë. Po. Për duma ndalë pak edhe një pjesë shumë e rëndësishme, që e përmenda dhe në fillim, është pjesa që je juri në shumë gara ndërkombëtare të bukurisë, e që po i shohim në ndërkohë dhe disa fotografi që po na shoqërojnë pikërisht nga ato disa prej garave që i keni realizu. Si arrite me qenë juri? Sepse ti je juri do të thotë që ti je njëra ndër më të mirat dhe ti vlerësosh të tjerat. Po, juriste, ja kom nisë për herë të parë, jam kanë në Tiranë, mm-hmm. në Shqipëri do më thonë, edhe aty kam vlerësu, jemi kanë 22 shtete, mm-hmm. jam kanë juriste në kategorinë e thajve. Mm-hmm. Edhe aty do më thonë kam fillu gjithë shka, e tash 80% e bojmë online, se jemi edhe në Amerikë, jemi nuk rahin, jemi gjithka, edhe nuk kemi mundësi gjithë një mërkuan në aty prezent, edhe ma shumë kanë hit ashtë 90% për i bojnë online. Si bojnë këto garat online? Garat online bojnë, për shemull, lajmrohen 20-22 veta, se ma shumë nuk mundesh me bo, dej 25 maksimum jashtë, edhe e shfaqin po e punën e vetë, e kanë të obligume me bo një video live të përnu punën për me kanë gjithka e sakt se ka ba aj person mm-hmm. edhe na i dërgoj neve gjitha e na du të me vlerësu punën e tyne, japim votat edhe në fond të zgjidhet fitusi. Po, a sa është përgjithsi për ty me zgjidhë dikon fitues? O shumë përgjithsi edhe o shumë problem se në përgjithsi thojtë janë të i bo gjithë ta bukër. Mm-hmm. Oshë po diqka shumë e thjeshtë. Po. Para 15 vjetëve ki pas në është 2-3 veta se kanë bo, thoj, profesional, sot e banë gjithë 2-3 veta. Po. Edhe është shumë problem. Kur flasim për punën tënde në Zvicër, edhe sigurisht që si shqiptare, a ke mendu ndonjëherë që të vesh në Kosovë me biznes? Komendu edhe kom pas shumë oferta, po hala nuk jam definitiv. Hala si e mbushti 100%? Në fakte kom djalin që më duket këtu jeta pak ma e sigur të është për ta, mm-hmm. se unë personalisht si cik nese këthejna në Kosovë dhe vazhdoj me biznis, me jetë, më pëlqen jeta në Kosovë tepër. Pse, qka të pëlqen në Kosovë? Se qka të mungon prej Kosovës kur jenë Zvicër? Të di, më do këtë tjeta ma e lirë, mm-hmm. më nësh me dalë me pini kafe, në qëfar do ore dalësh me pi kafe shën njerës. Mm-hmm. Në përgjësim për qenë shumë ma shumë. Këto veç një dile, kur dalësh më nësh me fati kanë. Në cilën pjesë të Zvicrës jetën? Urna? Në cilën pjesë të Zvicrës jetën? Narga. Mm-hmm. Po du me mendale dhe të kjo pjesë, sepse e the edhe ti që ka shumë shqiptar në Zvicër, thuaj se ku të hësh, është e pa mundur mos me taku një shqiptar në qëfar do biznesi. So a keni pas për kraje prej shqiptarve, për shambull, so a e për kraje një anë tjetëri në biznes, këtë ras kure ke hap krejt në fillim? Në fakt, në shqiptar të kemi pak një të keqe, se nuk qyrim një mu një anë tjetërës, po qyrim me gjeluzu një anë tjetërën, edhe kjo është shumë një emete keqe të shqiptari, po jena të munu, jena të munu me përkra një anë tjetërën, ose një anë tjetërën, po në përgjësi unë jam shumë krenare kër isha shqiptarët, ose trajnimet, kër të vjen i shqiptarën, ndoshta e kam kojshike këto dhe vjen, thot, du me ba kursin e thojve, une ja japi trajnimin, edhe kur t'ja japi trajnimin, une e di se ndoshta ajo mundet mu kanë aqe sukseshme mas një viti me hap një lokal këto afër meje, po mu nuk më pengën, une veç kom qep mi pa t'u hec para. Sidomos mm-hmm. shqiptar, gjdo njeri, normal, po sidomos shqiptar. Mm-hmm. E nëse flasim për të huaj tjerë që janë në Zvicër, kure kanë kuptu që një shqiptare
e ka hap një biznes edhe shumë e sukseshme edhe shumë e zonja i bënte për mirë punë, qysh e kanë pritë ose e kanë bërë shumë pyetje për Kosovën, për jo, si? Nuk e kanë problem. Këta nuk mirën absolut hiç me ty, a je shqiptar apo çka je, nëse bën punën e mirë, vin i bojnë thajto apo çerpikt apo to gjatë jetër, nëse nuk e bën mirë, vjen një herë dytën ma nuk njenë se kush je, absolut nuk një pjanë këtë punë e që këta. Po, tash kur flasim të pjesa në përgjithësi e punës tonë dhe në Zvicër, edhe jetës e ngarkume, e dim që sidomos janë disa sezona ku keni shumë, a më shumë punë, so arrin me menaxhu jetën në përgjithësi, punën, si një grua e suksesshme, jetën tonë dhe personale, so është e vështirë ndoshta kjo pjesë? Është pak problem, sidomos tash, nështë para 5-6 vjetëve nuk u kona që fështirë, se e kom pas veç lokalin edhe jetën ta me private, po tash se i kom edhe trajnimet, edhe i si juriste, për ato. Ndoshta ka rast kur jemi online në Amerikë, atje du të me pritej në ora 2-3 mëngjesit, për me mujt me kry punën, sa atje është ora ndryshe, mu që në ora 7:30 prapë, me vazhdu ditën, po sa i përket lokalit e kam shumë të letë, se i kam qikat se mirën zakonisht 90% kohës janë vetëm qikat këto. Unë e ma shumë me trajnime, po është problem, përgjithësi është problem. Po. Sidomos sezonën, na sezonën e kemi prej fundit qeshorit, deri ka mesi korrikit, tani ja u gjujmë aty në Kosovë. Po, tani vinë në Kosovë dhe... E vazhdojnë atje. Edhe tash e kom su edhe vitë mirë, kur nuk du mi bo shumë stres vetit, i kom do kolega atje që punojnë njëtën punë, edhe veç ja bëjt qëtë numër, kur shkojsh në Kosovë, shko bëni atje i bëjnë shumë bukur, ja heki pak vetit. Do më thonë, nuk e ki fare problem këtë pjesë. Jo, absolutit. Jep shumë bashkëpunuse, do të thot. Puna jote është puna jote, puna e tjetrit është puna e tjetrit, a? Është puna e tjetrit, edhe për kundrazi me mujt në Kosovë një moj ma shumë se duhet, se na këto i kemi klienta tonë gjdo muj, atje është të një sezon, se nëse që ata mujnë me arrit ma shumë lodhe, në kretë në regula, ma, që aty e kanë bukën, thuj atë. Po. Se... Nuk i kanë edhe aqë shumë mundësit me shku gjdo kusht sa shkojnë gërbe qartë, me shku e ata si jetojnë në Kosovë, mi bo gjdo dytë njavë ose gjdo tretë njavë. Unë personalisht vetë 3 javë me najtë në Kosovë, 3-4 herë shkoj i bëjthajtë. 3 javë me najtë, 3-4 herë i ndryshën, thajtë, a? Te kom problem, shkoj e ndrej modelin për 10-20 euro, kur ta menoj me këtu nuk janë kur gjo, janë... Si dalojnë do të thë qmimet, këgja shumë, asë edhe unë e kam dëgju këto, për shambull me Zvicër nuk kam karo, po me Gjermanim karo edhe po dalim gëgja i madhë. Ka dalim shumë madhë dhe më dhimin ekstrem shumë Kosovë, qëfar punë e bojnë, se muj edhe me thonë me plot zemër e bojnë 100 herë ma mirë se na në Zvicër, e bojnë punën shumë të mirë, janë shumë të sukseshme dhe rinë 2 orë, me një po arthoj me 30-40 euro është, po thom 30-40 euro në Prishtinë, atje ku janë pak ma ndryshe, se në Gjakov munësh edhe me 10 euro, në Prizren Pej munësh edhe me 10 euro, mi bo thajtë. Ka edhe në Prishtinë me 10 e me 15, definitivisht janë gëgja pak për punën që e bënë, sepse ti deri në një orë gjysmë i hup me një klientë. E bojnë punën shumë perfekte edhe nuk paguhet ajo punë që e bojnë, ose mundi një orë gjysë për 10 euro është merë, po me standardet Kosovës nuk i tjetër rrugdalje. Po, e në Zvicër për shambull qysh silën, thajnë të e thjeshtë me, thajnë do shta më tronë kështu? Po shkojnë 8-10, 100-120, në varet, anë i ka Cyrihi, ka Sangala, ku janë qytetet ma të mdoja, shkojnë dhe 150, 180 në varet. Të më thëmë i dhonë 150 qdo muj për thajë. Nëse do në mu do këbukër edhe jep. Po, dhe bukëria edhe kushton edhe din me dhim ka njëra. Unë i kom qmimet pak ma ndryshe se i kom ba para 16 vjetëve dhe mo nuk i kom ndryshu. Asni herë. Edhe më thojnë shumë pse nuk i rritë që farë punë e bënë.
nuk muna me zhgëny klientin e se ka orë para 16 vjetën fillimit e mija, mu bon. Ka dokte dhe të fronga, wow! Mm-hmm. Edhe sot ta shë bona o bona dikushi edhe po të arriti për një heri me të aboni qeni qeni një zetë, nuk ka mujtë dhe i kom lanë qmimet, po shëqyrë për i Zotit është shumë mirë. Po që po e besoj që kjo mos ndryshim tu ka shpërbly, sepse po. Edhe për klientët momentin kur je shumë e sakt me ta dhe shumë e regullt, është edhe një plus tjetër përveç punës që e bëjnë. Është edhe një plus tjetër edhe punojmi shumë shpejt, për një gjysore 40 minuta maksimum një partë të i kryhen, edhe kur ta këqyrish për 30 minuta me marrë 80 franga, fet nuk janë pak. Jo, jo, valasion. Jo. Që pak? Kështu që digitroni është mirë, halon rego. Po punon. Trajnimet, që është përshkojnë? Se tashmoj kanë hi shumë trend edhe trajnimet, thuaj se shumë prej femnave, thjesht dëshirojnë me pasë. Një trajnim të diçka, sepse e mendojnë që zanohet i herë të kurdo mundet me ahap një derë. Këto kom pas shumë raste, se kanë orë kanë bo trajnimin edhe i kom edhe klientë, kur të vinë i pësë qka ki bo ma diplom ose ma certifikat, të të kur gjoha kom lanë që atë më njerëman, u ka rrinë. Po pse ki bo, po veç e kom bo hajta kom, po ka dhe pja tyne që kanë bo trajnim edhe kanë hop lokalet e veta, ose mm-hmm. ka kitikon me punu, si në konë ma largë, se unë e përshamë ka Curihi, ka Bazilia, nej, edhe kanë arrit shumë, kanë arrit shumë edhe me një trajnim. Mm-hmm. Po, a ka shqiptare më shumë që kryin trajnim, apo zvicrane në këtë rast? Jo shqiptare, në përgjithsi shqiptare. Po. Edhe të huja, të italiane, mm-hmm. zvicrania ma pak, nuk mirën zvicranet, shumë zvicranet nëse ki dikën se bënd thoi, ose në fushën e beautyt, mund është mi pas ato 48-50 vjeqare, të reja ta, të do t'ju. Po, do thotë në base është më e thjeshtë për të huajt me u kyç në jetën e shtetit zvicran për mes këtyne? Është ma problem, po. Mm-hmm. Po. Mirë, cila kish me qenë base këshilla për krejt ata që po nashuhin, e sidomos ato groa që po nashuhin, edhe që base ka nisur një rrugtim të tillë, e the edhe ti që ke nisë para 16 vjetë edhe base tash je në kulmin tënd. Tu ka dosh sigurisht që thojmë ne me hek pak për me arrit këtu ku je. Po, normal. Unë i kisha thonë gjithë të famë, mos undalni, mos undalni andrën e juj nëse doni me arrit diçka, mundohoni. Ndoshta nuk është e thane me në fushën e bukuris, po qëfar do. Mm-hmm. Sidomos në Zvicër ti ki shansë gjithdo biznis me hapë. Mm-hmm. Ta mundëson në Zvicëra këto. Pse me najtë një femën e thjesht, ka njëherë më vjen gjuna kur i shot do femëna, ashtë të bukra, ashtë se di të meqme, kur të vinë sidomos klientë edhe kur e pësë qka banë të të rinë shpe, ose punoj një fabrik, ose punoj një market, Zvicra ta mundëson në përgjësi qëfar do biznisi me po. Vazhdoni mos unalni, është gjuna në Zvicër me punu punëtori thjeshtë, se e ki mundësi. Po, e kuptoj. Shumë faleminderit edhe njëherë që ishe bashkë me neve, edhe sigurisht që kur do që jenë në Kosovë, kemi dëshirë me të pasë edhe në studio dhe me folë edhe shumë ma shumë për këtë pjesë. Edhe sigurisht kur jena në Zvicër me arme i bothajt, pse jo? Pa tjetër, ju mirë presë.